Përshëndetje miq. Jam këtu në konsulatën e Republikës Maqedonisë Veriut në Munich. Bashkë me kryeministrin e parë erdhëm për të parë funksionimin e konsulatës në drejtim të shërbimit qytetarëve tonë për ndrimin e pasaportave. Sot patëm mundësi me kryeministrin që t'i dorëzojmë pasaportat me emrin e ri kushtetues qytetarëve dhe jam i kënaqur në një mënyrë që pasaportat për cilën qytetarët janë fotografuar para 2 javësh ose 3 javësh, jam me datë 25 janar, 26 janar, 23 janar, veç më kanë mbritur këtu në Munich dhe qytetarët i presin jashtë për t'i marë. Ministria jashtëme është organizuar tërsisht për të bërë shërbime njerëzve që të marrin pasaportat e reja, të marrin flet udhëtimet ose çfarë dokumenti tjetër që u nevojitet për të arritur në shtëpi, por më rëndësishmi është që të marrin dokumentet e udhëtimit të reja që të mund të lëvizin lirshëm nëpër botë. Ashtu që po bëjmë përpjekje që veçanërisht në këto pika kritike, siç është Boni, Munihu, Berlini, Berni, Roma, Venediku dhe Ljubljana dhe Vjena, që qytetar të riorganizohemi me stacione shtesë bazë për fotografim, me diplomat që i kemi dërguar, me duke punuar në dy ndrime, duke punuar të shtunën dhe diellën, por ajo çfarë është më e rëndësishme. Deri para disa muajve, është pritur mesatarisht 9 muaj për nga fotografimi deri te marrja e pasaportës. Tash kemi situat njerëzit që janë fotografuar me 26 janar që sot ti kanë pasaportat me emrin e ri kushtetues. Nuk them se çdo gjë është e përkryer, ka ende mangësi, mirëpo po bëjmë gjitha përpjekjet tona. Para dy ditëve ishim me kryeministrin në Bruksel, vizituam punktin atje, tash jemi në Munich, do vazhdojmë tutje të gjitha këto pika më të frekuentuara që nëse duhet edhe ne do ulemi të bëjmë fotografimin e njerëzve, mirëpo qytetarët duhet të marrin shërbimin në kohë. Faleminderit shumë për momentin.